Rusia do të jetë në gjendje të importojë mallra italiane të konsumit duke përdorur mekanizmin e pagesës së rublës për mallrat e pasanksionuara. Këto janë mallra që importohen nga Italia në Rusi dhe paguhen në rubla. Ato përfshin të gjithë gamën e mallrave të konsumit, të cilat nuk janë subjekt i sanksioneve. Këpucët, parfumet, kozmetika, produktet e industrive farmaceutike dhe të ngjashme mund të klasifikohen në kategori me perspektivën më të madhe. Vëmendje të madhe meritojnë edhe produktet italiane të çelçit dhe qeramikës, disa kimikate dhe pajisje elektrike. Institutit Komtari Trektis në Rusi nisi pak ditë më par një mekanizm pagese në rubla për malrat italiane që nuk preken nga sankcionet për antarët e saj, me një periud prove të pavër caktuar. Si pas të dënave të përpiluara nga shushata italiane për dhuesve të këpuzve, në tre mujorin e partë të vitit të kaluar, eksportet e këpuzve drejtë rusis u rritën me 31.7% në vlerë dhe 26.4% në vëllim. Kjo edhe për faktin se njerëzit e pasur po lëvizin më rrallë jashtë vendit dhe rrjedhimisht po blejnë më pak jashtë kufive. Megjithatë, vlerësimi i rublës po ngret disa shqetësime. Megjithëse segmenti më me i pasur mund të jetë gjithmonë një mënyrë për të blerë mallra konsumatorët rus në përgjithësi, tani janë më të përshëndruar në plotësimin e nevojave sesa në të pasurit e artikujve të mirë.